Korea e Veriut dënoi priftin kanadez Hyun Soo Lim me dënim për jetë me punë të rënda në kamp pasi u arrestua lidhur me akuzat për trazirat, raportoi agjencia zyrtare kineze lajmeve Xinhua. Dënimi është shqiptuar nga Gjykata Supreme e Koreas Veriore pas një procesi të shkurtër, raportoi kjo agjenci nga Pyongyang. Gjykata e gjeti Lim fajtor se ju bashkua Shteteve të Bashkuara dhe Koreas Jugore në nxitjen e zërave kritik për të drejtat e njeriut në Korenë e Veriut dhe për fabrikimin dhe qarkullimin e propagandës me të cilën nxihet imazhi i Koreas së Veriut. Sipas kishës ku ka punuar prifti Lima, ishte në mision humanitar dhe kishte vizituar Korenë Veriore disa herë për mbështetjen e jetimëve dhe shtëpive të pleqjve. Limu arrestua nga autoritetet e Koresë së Veriut në muajin janar pasi kishte mbritur aty nga Kina.